Bashkia Shkodër në bashkëpunim me institucionet e shëndetësisë dhe organizata të ndryshme zhvilloi një marshim sensibilizues me titull Ecim së bashku për jetën për shëndetin. Ky marshim erdhi në kuadër të aktiviteteve që po organizohen këtë muaj në kuadër të Tetorit Roz, që njihet si muaji i ndërgjegjësimit për sëmundjen e kancerit të gjirit. Voltana Ademi, kryetare e Bashkisë Shkodër, dha disa mesazhe për rëndësinë e kryerjes së mamografisë në kohë. Marshojmë për vajzën, gruan, nënën, bashkëshorten, motrën, bijen, për jetën dhe për shëndetin. Askush nuk është i paprekshëm nga kanceri i gjirit. Informimi, ndërgjegjësimi, zbulimi i hershëm dhe trajtimi janë gurët themelor të parandalimit të kësaj sëmundje dhe paksimit të pasojave negative të këtij lloji kanceri. Ademi tregoi se nga viti në vit ka patur një rritje të numrit të femrave të prekura nga kanceri i gjirit. Çdo vit në shkallë botërore ka rreth 1.4 milion raste të reja të kancerit të gjirit dhe rreth 460.000 vdekje nga kjo sëmundje. Në vendet më të ardhura të ulta dhe të ardhura të mesme, shfaqja e sëmundjes është rritur progresivisht, sidomos në vitet e fundit. Një më shumë gra janë duke kërkuar ekzaminimin e kancerit të gjirit. Sot, me Fjongon Roz, ne përpiqemi që përmes këtij simboli të fuqishëm të mund të sensibilizojmë qytetarët tanë, gratë dhe vajzat, familjarët tona, miket, që të luftojnë kundër kancerit të gjirit. Në këtë aktivitet nuk mungoi as interpretimi i aktores Linda Jarani. Një udhëtare me destinacione perfekte, aty ku magjitë ngrihen në shëndritin e shpirtit tënd, e ti nuk lejon asesi lotët të rëmbejnë. Askush nuk mund të t'i shoh, veç të lexoj syt. Në fund të gjithë të pranishmit marshuan në pedonalet kryesore të qytetit me qëllim sensibilizimin e qytetarëve për kryerjen e depistimit në kohë si një formë për të parandaluar prekjen nga kanceri i gjirit.